Dinheiro eu dou-te-me o bom, mais forte. Raquel, damos-te muito bom e forte. Bom para olhar com o Kevin Vogue, ele está aí na olhada, não, não. Então é bom que estás lá. Zone. Aqui, lá onde está, estou-me outra ano. Amor é vlog, tu era bobas, é muito bem, vejo para onde. Vou vlog, tenho que ter meu meio de jogo. Vou desportar o caminho, se quer. Tu o caminho, ó, posso meio de jogo, mas eu estou aí. Pois cá, o detebre. Ó, chique, hoje, tu caiu, né? Pô, no que dou-me de pau, ó, se tu ir ao reino, é lei a mão, mas pô, não sei. Queres dar uma semana aí, vê? Já te, já na. O Diem, nem ter morro que meio uva sacam. Dina se queixa aqui, né? Edhe kesh ka me ju dollë. Mu që u tashon me rëk pushken, ku me dit ku përfundan kje pun. Po e kam amanet edhe pej babës. Kur mos me pas pushk, për këjshi lak, e për vlazi lak. Djem të bas të amdi, unë tha njës mos e punët i kitu këmo. Qysh në me ta bo këtojnë, mos me të jam të këtojnë e vënëm. Po më thanë se baba i ty në, ja ka e tukën babes tërë me punu me ditë. E tash ata dhe me punu vetë atukë. Më së shleve që ka shpejtë. Kur nuk jek dërë zej që apetë tukës ti që ka shpejtë. Nuk jetë kjo punë që ka qalla, ja? He, më në bu. Kur të rëgë tukëta, jek dërë edhe mirë. E ka menu vlo këtë farë punë në këtë gjamirë, ta një akon bokshtë. Po babë në menu më së shtu ka ju në. Lolo, he më rëbirë. Edhe na i ditë ju, kini me menu që edhe shpija ti është e juvja. Këhë marë e zëjqë. Ta që i zotë i vejtë, do të një në ishë hanë vejtët, e me punu. Baba u ka punëtori mirë, që besë allë mjeshtër i hullë. S'kam qare, të sa ju dhe pashku edhe në. Pasha zotën për. Su është brekua e shati tash? Që që është bëha ta bari atë të gardhe. Ma mirë mu që me kësit që ta njerë. E në rejtë që këto. Prish më kake kës. Ma mirë me qute pati halil, aj ma në eqë. Se ja ka zanak të fej pune. Uaj zonë!
Zona voi. Sa më firë, o blo? Sa e të bo mëtër? Sa, vëllë me të punë që të ka shpia. Nga mëtër, unë po shkete baci halen, ti tha me ma tako që të kësë se këgja shumë u kësh prish. E te re ka shpia mëtëra e me më së mërzit. Ane, vëllë, së dhënë jam ka i bëjtë punë ka shpia, ma dhënë e bëjë dhe vukën. Ane, zonë, që më firë kësh, ka dhe që të baci halen, jam e nuk vanuhna. Ja, ja. Po ka një njësi u kështu, ka përshkani, ja. Valo e Bob, po dorë me vlonë dhej nora, po këqyrëm, mëse dam tunaj se nora dhe të këshyma ka bika lamë uqi. Gënik nej, mëse shkani më rogë me zeshe nga mi thonaj sen. Po jo bërë Bob, se valoj se musëm. Valo e Bob, veç nëse nga ngunë të e vetë i porë, se nga kur fjollë me kërkan së pëbojnë. A, jo, valo, jo kur fjollë me kërkan në këboni. A di për që e keni bo djollit, se keni lomi mjëllë kalamuqi nërd vetë, e tash po thoni kur fjollë me kërkonë më zbojmë. A i bo u krye farë mua vejti tash? Po valoj veç edhe njëherë, një që e keni ngutë zeqen, monë që të shpi më së më hajtëni. Ngojli më se ki për valë, se valoj asë një lafë nuk e ndrojnë me to. I shola është që ashtu që shpo thoni jo, e nuk pa bëni nëj problem të shpija. Hajtë bo pëse ecëm na. Ani, hajtë esni jo. O që ty vesin të pungës ta. Veç përshkuj në ora, e pa janë në poshtë e naltë, sa më ma pravë me problem të shpija mu, e mi s'po më lora hatë. Po i shola më rëzët, nuk bojnë fjallë me konë. Si je? A u lodhe? Jo, par, që shi e te? Valoj se. Bat? Par, zesh. Gjerda me të bo të lashe pak. Jo, bësh par të lashe. A kishe mujtë që të kësë me macakot se... U më nuk va me i ra ras. Po, nuk po prejnë, bre. Valoj, bre, bat. Ka ka kësë vjetër. E kam u më nuk me prunë të asë. Bal problem ka ka. Haj, bat. E hajde him në rrjeqë aty. E cakotëm ka dole. Jo, bat, unë s'po kam bat. Ja, ja, më sojnë, që ka morë për dhëtë, e krymë që tash. Ani, bas, po të presë pra se edhe të këshyri qysh për cakot, bre, më mësu edhe në nëjerë. Ani, bas, nuk ka keqë. Hajde, bas. Që e letë për i marë kullë që keqë, e po dalim shtë në rije. Ani, bas, po të presë që tonë. Ani, ani. Atre po asë u gjithë të në rije.
Dalë vetë ta deshit si tjetër e çuti pa. Ish mos u god bac, ka dal dal. Jo, jo. Ndoshta ku kije. Po, po. S'kam shumë me kësicët. Ani mirë shumë. A më bacisht të? Kërë ka pas bëhë këtë një këqërë, pëse u ka pak? Bac. Polëzis. A të me mujtë me prunë vetë, ja, thu. Vëllohi, kemi mënu me prunë vetë, se bëllë ku e se vjetër ka ka, po në vje mirë që i peru ishe senet e babës. Dhe une ka mënu me prunë vetë. A një bac. E njësë, bro. Kërë bëqët pak, e mësau me takat kusën. Po, po, bas, të për qëllë jam. Po, që e ki punë me dorë o zeqë? Mirë, bas. Mirë, bëjë qëtë versë. Ju kur mi prutë atë sene qatë herë, edhe ka pak po punëj, mirë, ta na i kemë njëherë. A në që qërë zotër se bërë që kemë me të një muë? E era ju rritë, basë, fa ndejë për thomëve. A në përbatë, qatë kishë nevojë, hisë vëzë dhja keqë, hajtë të boci. O, fa ndejë shumë për juve, basë. Po që tash jam ka punëj edhe vetë kur s'po nalëna. E pak ma mirë janë senet. A në që qërë zotër, po kalamuë që ne e mjële. Po, bac, e ku mjell edhe ka bi për marak. A në bërbac që qërë mu pëmbohet qefi. Po, djemë të amdis më s'kanë usë ma në ishanë. Jo, bac, jo. Ma kur si ku mpo, asë për të mirë, asë për keshë, kur një fjallë tonë s'ma kanë. A në bërbac, sa të mund është iki të keqë, se për të keqës kur dë bisko? Vallaj, o bac, unë edhe asi herë ja ku më shuhu dhe nësa ku mujtë, se hatri bacit hamde, s'ku më desh me bo fjallë me ta. Jo pra halal të kruë, qashtë të duhet me koha? Vallaj, bac, ishalla nuk më gjuhën qafë ma, so në su i durej. Jo pra bac, më së gëtë. Qatë kishë diqka probleme ta, hajtë të bosi, unë shkajtë e të hëmdija, e mos o gotë. Ani bac, ani, po, a jetu mujtë me prunë veti këtë farkuse? Vëlloj, bac, pa më në, na, pa ka të më shku më kësit, që herë atë është një herë. Bac, te gardhe i madhë, që e kumë i disë. Ato perruk hija heret, e pesuës barin. Shë thashtë të kësit, të sa o të vogël, ja qes e kam një vesh në orë që ato, ja qes për ditë ka pak. Qa është të përbastë, kur më sonan, puna? Kësë në ki gati, a këqyre që shëtë sakati bëci, a veç? Bac, jam munu, kohet gja shumë e ta morë zanatin. Herën tjetër, pa e përvu vetë një ere, nuk e bimet bote lashe. A një shola, bac. Aloj, bac, po ma hinta pak me ty se, na tritë, zdina si ju pleshtë.
E, po mësoni edhe, mësoni. Ka kur se le i ditën. Ja, pa, më mënu dhe. Që e për paskusë në ki gati, e mund është më punue, e rruga mërë të kushtë. Ne i raturit, bacë. Falënderit shumë për teje. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Po shkoj që t'ashtë për marrë dhe kusë në tamë pizza koti. Po qysh më rëvloni me shkeshe e bëjshe bobes, vish nëse në ngut zej që i pori. Po i kërkuj në udhën nuk zem janë zo. Po tuken mjare, a i tutet. Po që ashtu dash mi thlo bobes, sa e zej që kur në ive nuk zas për në këqyr, e leje mo diqka ma shumë. Leje për vlat pun, po, që po mirë ka punu tuken. Qërët po mirë ka bika la muqi. Po për vlat ka punu, po në ive s'nale bobe me morë këtë tuk. Që qëfar të uke e mirë. Po tash dhe të me shku taja orë a kej që atje në fund. Si kur bere që taja orë s'ka bon. E, Mara Vlovic, a po të kujtë uta diqka? Kur ta kun pas bon që nuk mu është me amor të uke në qika qka laj. E ti mëneshi që i me një fjallë gu e kryet ke pun. Po, Elaj Halili, zdi që asik qyrë ke pun të vejta, po u qu e rëtë e boba e i kalëzaj krejt. Po, normal e Vlovic që i ka kalëzu, që apo mene ati? I ka kalëzu Vlovic se... Na në vakë të duft me a shtërngu zëjqës. Qështë i të minu me shtërngu? Që këna posë në bona ma shumë? Na u duft me a shtërngu dhe mi thonë zëjqës si kjo orë është e junja. Edhe mi thonë si ti nuk gudzen me kërkan me bolla punë këso jore. Se tjera punë ta në kitë ti me nejve. Lej, kitë farë punë. Se me bome në një baba në trenen. Duhet me këqyru me bona e sen tjetër se zëjqës që ka qëtë nuk pështëpi nejve. Po lej, mërë vlo. Lej edhe mus të gabë me qku menja me bona i se njejtë që shke bon. Se me bon me morë vesh baba, ty i bën mas në shpinë këna len. Hajti se di vlo, fërt mirë që ka ban. Edhe kur baba vesh s'ka morë kësë farë pune. Qka ashtu, hajde fëll. Po, hajde i cëme të kalëzoj ma vënd tani qka. Ani, ani. E, u baci Halil, dur t'lumshin, po cakot e kikit kës. S'pas na qare dhe që t'gard, pa e fur. Po njëherë më dohet me kësit, vëlloh, dhe shpak që të. Miru rritë bari, bre. Si vjetë kam i shumë bëllë. Për 100 cu pa lëpë me i bon, kam e posi shumë. S'kam qare pa e thurë për. Po shkaj për kësitin një herë, ma mje që te ku jam njësë. Ta një vje thurë i kësë me të dhe që t'garë.
A mërë zetë që më tine në punë të loshë, të tash mi ca kote që të kusë të temë. Kam i kësit të borë e shtytë në përra bërë tash. Edhe kjo ka gja fotolla ka kanë thyje kjo farkuës e jemë. Po që po të zinë kjo kuës tash bre? Po bebi me kësit të borin që sajde. Ani, ani. Duhet e në me mirë gjallë. Je që ashtu është valohen. Po i duhet më prunë bebi, duhet. Po, po. Po ka qkoj menja be Bob me cakot kitë kuës tash? Po i valoj bre bje kje zeqa cakot i kuës dretën. E thashtë të cakotë me që tu në vynë e isan qëtajnë. Që zeqa? E ka po dheke me kësit zeqa, a Bob? A Bob? Që atje të livodhi pu është ta ka me kësit. Po e kish i kuës, la me kish, i që shola mund bërë në isan me to. Jo bre. Valoj po. Ani Bob, cakat më ma shpejt që të kuës? Pse bje që bëdanë? Valoje, thash qkajti një mëj zeqes, masë është edhe vetë, edhe kusën e pas ka të kiqe, thash qkajti një mëj. E valoje, bolë mirë për bëjshe. Se sen ma se vopë, ma mirë sëmi një mujetimi nuk ka. E jësi djemë të amdis, mes me lënë punu tokën e vetë, arën e vetë, shumë zarashtë. Pse o Bob, që pas kam bo djemë të bacit amdimë, së pas në një sanë për këtë punë. Po bre birë, djemë të amdis. Zeqe e kështë bo gati arën me njëllë kalamaq e nuk e kështë një ata me punua. Se kështë thua është të ka june. A dhe qitove në pas kam bëhë djemë të bëtë që të mdeja. Valoj morë i kush. Po bërbirë që është të kështë të valoj, mëse puna të kështë të kështë të ka june është. Shpeqë. Po valoj. Që mërë e qasë më nënë në soni. A më po më nënë veç për mrapë. A o goti, Bob, që i kje, shkajti një mëj, mës të lëngë ma gatë vetë. Që goti e bërbirë merë, e shkaj një mëj, e zotit një mëjtë edhe ty. E hajtë, Bob, se se va po bënë. Hajde, Bob, ej. Hajde, ardite në mirë. E pas ke knoqë. Po të pëmënua. Lëngë që ndurët. E rë rrasën. Ke shka rëj krejtë. Po dhe po. Hajde, Bob. Jo tri po. Koka zeqa, që tje koka? E, zeqa. Qëna mërë e vetë? Po, zë të burri. Po e lodhë. Oj, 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 so. Ka pak kështë. A o lodhë të e o burë? Va, lodhë që. A je mirë? Që zeqë, a je mirë? Mirë, fa ndërë. A po lodhë shë, a po muna? Va, lodhë, ka pak. Ko që a mirë pas ka? Të saj dhe ma një pethon hia. E thashtë e prejbe të kësiti ka pak. Mirë ja ke bo. Më ka të zëj boba që e konë me cakot kësën. Po. E thashtë. Bili shkot të kryo të unën, thash kryes të oman shpejt,
Thash kajtini me i bezeqes, e ne të kryin ma shpejt që farore. Valoj, edhe mu merë kese bonat e lashe, bacin halil. Po, su isha miron fije vet me cakot. Kjo për qëfar të lashe? E nejra ju rritë që ko gjamir cakot e kesh. Që? Për prejnë barën veç me ko zhyllit. Valoj, punturi edhe dhe. Po, ollo ti pusha që atu, se unë e pjanisi që sajte. Jo, unë e me pushu hesh, ama ti biros. Hajt merë kru. E bashk pro për hina, po nuk kam e kësit krecët. Veç dhe sa mja që vicit në orë që atë. Sot dush, unë që të ja morë me të një mu, e ti sot dush. Për janisë unë me sot dhe të kryshti. Kësuf, hajde. Ti shko zani fort, me punu pa punojnë, po kresja i kongo bur. Me kohë që ma një më në ti, ko gjamir i shkon? Që besa pat për cilë nuk e la. Hajde, hajde. Prejo një shpoti, o ti në shova sytej kuro ti e posh, o i ruzat në fyte. Valla bre, zesh. Kom me di që farë histori e kokë e kongë. Prej në shpoti të lëshu vasit me apo ruzat. Vesh njëri provune ka po këto. Hajde, hajde. Kërë prej shto. Hajde, kësitum se stanat ma presin që tës na presin. Sa rritë që këtë varë i ka gjefërt. Do të ka dollë në imi kësit, me shliru këtë pëmë pakët. Kanë shtu si vjetë gëzonët, si ka vrafërt. Po, ndjo. Po, hale, si. Që shi e si e. Që mirë, po ti që shi e. Po, po, mirë, mirë. Ka po shkën kështu, hale. Allo, i ke zi që e cakota i kus, po ti kemë shumë më kësit. Edhe ideali jam, tha po shkëj pe një mëj pak. E, po, mirë, po, po i ka ideali jetë. Që ka shko me një mu, më janë gjitë dorën pak. Se që besë e djemë të mi, më kanë marë shtyren. E më kanë koritë fort me zeqen. Dhe sa mirë e ki, falët jenë vetu pak, le të loni e le të punën, punë të vetën, tukë të vetën. O, vallohi, balë për foli, sa për mëj. Po, ka një herë ata për punojnë punë kryen veti. Po, ku tha zeqa për kësit kërë, a ditë e heqë? Që aty të garë dhe të livadhin e kështë të kësit e shëty. A në mirë, se dhe në përshkojmë avane për këshyë që ka për punë zeqa. O, la për mirë për bëjshë. A në halil, hatë pra ditën e mirë, ditën se e
A do më po hina qik nejnet, ka lu qit gardë se. Ma shkurt. Pa e gosë t'kisha thonë bra vla. Pse me t'ja prish gardën, zeqës pa kur gjë. Po t'ja pe zeqës po tutës, ha? Po që t'o ka te ikve vla kuja tutë ne. Po s'o punë mi tutë. Po pse mi po bobe në vas pa kur gjë. A i vla më lullë t'i mu shash baba baba. Po leje bobe në shpi, po hajde e cëm. Hani vra, hani. Qëra vlo, ku të ka ka zajqa, të e kësit li valin, plus të ka ka veti dyti. A thumëre, në kanoa, po më në di? Paj ty, pës jam të po mirë, po. A të më dëkë si Isufi bacit halil. Isufi? Po më të vajta lukë, e është ku kështë pini me zajqes. Levra, vlo, të jatë pun, po, a këthej më ma mirë më zatejtë më tati. Valoj, vlo, shtash në gëtë për i maj i ka të pëtësh. Po e bra vlo se sa punat më turë këtu po, që ki sufit, për një me i mërzim. Plus me zeqen e kena punën që shkejna, ma mirë mos më zatejt me to. O vlo, na me zeqen sa në punë s'kejnë. Jena morë vesh me zeqen për këtë farë punë edhe jena pajtu. Po po bra vlo, na jena pajtu. Po ajde këthejhë ma mirë se sa në s'kejna punë me to. O vlo, ndash më këthy ti, këthejhë, se unë u dhe nuk këthej. A vla be këthy të minit e kështë posa dhe ty. Hajde, të më shkollë. Djem të batë kam di. Qka po dojnë bre? Paloj, tjesë mirë, të më vjetë që përshat që sajde. Iso, pëse me jetë anë për livatë tamin o burë? A se qëta shi ka dojnë e këtyve? Mos ba fjallë me ta, iso. Mos e s'po du probleme. Nuk ti kanë romo? Hatri bazit anë di, nuk po du të lashe me ta, iso. Qëta shi ka dojnë e ka orat kujna hingta? Iso. Kam jaran një orë me më një mu, mës ba fjallë me ta. Po ka e një njës, o djem? O, da tha ja. Iso. Kështë puna i në ludhë, asin në ludhë, po. Qysh bes për jo vje morë, mi bo një jetimi zullum. E piheni kështu në për ora. Që që ozaj që kargot ju të këgjaj nërvozun ka ka? O, djem. Pa shas zotën për ju tham, mat një fjallë mirë që apo thëni. Ky nuk është traktor jemi. Kjo është shok jemi orë dheq me më një mu. E pse ju ja prësh gordin atje njerit? Unë e e dha dek honalt, që s'po taku me hinje e ju me ja prish gordin që ka nëjqa. Po lej bre ojso, lej se nuk u bonomi që ka nëprish, apet e thuri, hajt se s'kem qa me bon. Jo zesh nuk filo heq. Po një tjetë hera e funit, që i bini në për ora e në për livodhët zeqes. Se ma nuk keni pun me zeqen, po keni pun me mu. Vesuf, unë e bi ka du dhe kur du. Si su në shmanon të? Efti që s'po merë shëvesh. Asë edhe një dakik ma nuk du më ju po që t'ju. Ma bre, oj, suf! Ma bre, burë kërë t'ju. Oj, djetë bre! Oj, djetë! Oj, një brenë men bre! Hej! Qënë, qënë, qënë! A grenë! Lërgo! Qa kini mora shtu? Dil të qiklina. Kam batë valloj me qikë dhe të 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 të. A ju kanë lo me ata shka? U bom, këta vetur rëkën të portë. Asti fjallë me stani ty. Me ty kam punë të shpia. Zeq, a je mirë bërë batë? Zeq, a je mirë, që ati këtë? Mirë, mirë batë. A grën, edhe të ja kem, esni të shpia, asti të ake këtë zdo mjë pomo. Esni me stilë sy. O Isof, a po n'gëllëzë brebac, që ka bëhët? Valoj brebac, djemë të tu, heq mirë me nuk eshen. Po pse brebac, që ka bëhënë në ta? Po që isha kam bëhë brebac? Atje pusht, ja thënë në gordhin. Erdhën e për orë, e shkele në orën. Plos kër erdhën këtu, shqe që ka pëta i. Do të me orë marë, mos i lashtu me këshi.
Po bac, edhe në bacë e mirë, po nuk bën për morok më zveti kështu. E loj bacë ata u kapen me neve. Erdhen këtu, e i thëshin zeqës, kërra këtori jëtë. Ba që andi, ti e di shumë mirë, unë e gjithë jam këmë shuhu dhe në atyne. Për hatër ta në kur s'këmë desh me ba fjallë me ta. E di bre bacë, e di. Po sa të shkëjtë të shpija, unë e këmë punë me ta. Jo be bat, zeqa është i vetëm, vend si me një mu, nërë me ngungë se me po zëllëm. Po dhe po, zeq, a jema mirë bre bat, a t'ka lejt ju? Mirë bat, mirë, mirë jamën. Nga bre bat, kjo punë që po mirë heq, po do t'mi a bodi qysh, e unë shkëjtë të shpija, e mirë në vesh, unë vetë me djenë të mi. Bat jam dhe. Unë ka mirë, edhe të me folë gjendë dhe pak. E mos të rrinë qovë zeqës. Se nëse kjo është i vetëm, unë ka mu, si më posë vlo. O bacë, na je pëjshi. E nuk ka mirë me bo probleme. Se problemet nuk na vynë. Po dhe për ty nuk ka mirë me folë të fjallë. Zdi sojë të e po, të nuk ka vend për tjera fjallë. O djemë, Allah hile më zbëni probleme. Se dhe në djemë vetë mi, sa të mojë kom ju fullë. Dhe problemet nuk jetë mira për neve, se ono po eci. Ditën e mire bashkë. Ditën e mire bashkë, bashkë. Apo të dha më zeqë? Jo, i Sofja, më kalej. Së të më dhinë ngrushti, sa po më dhanë të lashe që po mi bojnë për ditë një valë të amin. Baba Bezeq, dza shumë ishin kom, edhe fjollë, kohet gjatë maj me lëshëshin. Jusuf, duken që më kalon baba jam, unë s'muna mjë avon kërkuje burë. Qa është është? Unë nuk e di që ka e në kadojnë tjetër ata njerës. Jusuf, nuk u dash bëm lo më rëgë me ta. Ku kam dje kesh, ti nën të lashe edhe ty. Jo, Bezeq, s'ko qa me torë keq. Se të lashe të tu e në dhe të lashe të mija. Po merë kesh për bacit hamde. Po, edhe i bro duhë mi full djemë dhe mi këshyrë djemë kapake. Nëse është marre, marrja është e tyne. Bacit hamde do të me di qëfar djemë shko. Qashtë është? Hajde vazhdojmë nga me punë. Po si rrak mirë, që dhe nëmi thot ashtë i babes? Na nuk patë më fajsan, ne i dhe vetë në vrëk që e fari sufi. Po, bre vlo, a i në vrëk, për i me onë që shtu. Po, edhe ti shkuve në mundë si pori vetë. Po t'ja i me mua me ata? Po me ty, bre vlo, me ty. Po që dhe nëmi thot ashtë i babes? Ty be nuk e nevoja një ka pesh atje. Hajtë bre se, babes ja pështilëm dhe qysh, i thujna se në shkullëm veç me ju thonë a i një lirë. Hiq ma shumë. E po mena që besa baba këto që thunë tani ti, a? O lejët e babi njëherë, po njo po tamë si që ati i sufit, kur s'kam ja folë këto mërë. Se që ka dhe me vata shme ta? Vesh mës të papë shra kërkun, se kjera lofë ka më në me tamë. E, bravo lo, po me këtë katuni dhe me nashin belea. Ju bravo lo me hinë belea ju, po edhe njo po tamë, kur s'më rrugë këtë muj pori, asë në kërë kërkun e s'kam ja la. E, të më kishë ngu me vakë, ta shi nuk ishka nevoja me fulljen e ti këtë heqë, për ki kujtë e ngritë. A, ti o bono me mësu mua, si s'ta bon ty, mos hajde heqë, se punë të mija në gjithë veti kujtë. Po, jo, bre vlo, se kur nuk lo vetë, po pse me hinë në telashe pa nevojë? Po, bre vlo, se s'hinë në telashe.
Po e zdejt. Ajlon a brabu rejtëm se valoj nuk jam mirë dishka. Ne po e zëm për shpije se ne servije kositi vetë edhe pak së më ka mejtë. Ali zdejt. Veç ne i sërthërëm. Më zdil vetë nora. Isof. Jo, ja. Ne i sërën e vi vetë. Nuk jam ka du me shim probleme ty, jo, Isof. Unë që shto të thash, pres më thirë. Jo, Isof, ne i sërën vetë vi. Nera të rritë ty, falënderit shumë. Po e shumë ka dole, që. Edhe që të faru dhe që të do të me qejtë. Hajde, bezej. Shkunu, bre pak, shkunu. Hej, bëshazin. Nësë harë. Morë me nrejtë to. Vibre, so, vi. Vibre, po më vjekesh me bo bocin të lashe. Shko të lashe. Qka të kish nevoj, vjen të na. Nera të rritë, ojë së foga. Edhe që tu ka pak të. E ka si të pak. Ti vjerani, të dalba, ti vjerani. I zëj që më thejrë që gjë parë thejrë që. Po më duke këtë si djemë të batë që të ndihë. Hajde dhe hëllë shkët, që të fa thejrë s'ka fa. Se valë lojë. Vesh veti të udo një qejlë. Hajde të, hajde. Hajde e. Ui, të fa përpora. Me nëzom udë, unë të të e morë. A me diru një ujë, s'ko ma se vëtë. Qa është të është të që? Valoj dije si qëta është të dvje baba, ko me në kalëzun e dhe. Allah i le lole ma kryte qejtë. Ajte, qëta është dvje baba e këshyrëm të njëna qysh e ki kryte qejtë. O, babre, ma sfarë ma shumë. Hajde, baba, ollu. Heqas, baba, së të një dhe. Që ty be në koshën mërë njërë jo. U bobë, nësa nuk bënëm. Nësë si njerëz vëshë kërë në më thonëm aullat. Qaj sufa i vetë në urek. Po që ishë mërë si njerëz?
Pa jo thash më shkani e më rëk me zecen. Jo i një shku e si kini logjin e në rrat, ty i thonë pas ka raktar. Ojo Bob, valoj s'po t'i faj vlo. Veçaj, i sufi, na u rrak, plus të fejke mos që shëto i rana për arat zeqes, asne për i ljua o tina. Pse nuk ishë ju kamiro, veç me shku, mi a thuj gordën e zeqes e mi a shke ljua Mora nuk i keni logjin e në rrat me punu në ljua vet. Ty për Bob, ta vet na më kapen. O ty bënu nuk e di që ka pëj me juve kështu. Nuk pjardja si jolla mo. Edhe më dhoni mirë si që ka pjotan. Mo zga bani më mundor për të deres të aborët pa e ditone. Pse bob të ashtë na vesh më shejtë me nejta? Na kërkan se këna vlo, edhe me kërkan bela nuk jena. Qështu pjotan më ne? Mo zga bani më mundor për të deres të aborët. Se mi lo juve i shkoni rrug dhe afe. Kaj ty për bob. Ma vesh me e në syna me nejtë, na do të me dollë në punu. O ty për një punës jo asë një omi, po mos jam një asë një zoma, e po jë thama a pep mos ka bani me dollë për të aborët. Ani, bo bani. Po më duhet me shku e me full me Halilin edhe me Zeqen. E pse shka dhe me full tash me ta? E dhjën e vetë se shka fulli me ta, po jërën i mrena e mos ka bani me dollë jashtë. Desat dhjën e. E që a kia qaj në bollë, birë? Qaj sufi e bobën karo. Po dhe po. Qështo është ku të shkëni e se ngëni bobën. Mirë që i erë dhanë që besa. Se ka mujtë kjo punë më shku e boboma e modhe e si shdit he që shi kishar funi. Qështë ma shkëni në nartë huje i kopi njerit. Bo bobë, në veç qanë e kërëm t'i kalu. Po të thamë se ata vetë në rrëken. Qanë e ju këni posë unë në për livat zesës, a? Po bo ma të... Jo keni lëvë ullën, krejti në hinë një lëvallë, a keni së i gordën. Ma trup në vdekë, bo, ku mos i në rëvë të lanin e ka gordët, ka molli. Po që ishë bërë ma trup, borët e në gumja shkel njerit i vollën. Bërë në mo, unë reca. Anë. Lupi nëj kosh. Mota ki të syni, a ke bo fjormi nëj kanam? Jo për motër shpar. O vlo, a ko dhe qka ma shumë së të më kalëzua? Motër, sen s'ko. Ka erë dhe u dhe së rëzhu, va vro, va pak kërgjë. Musu ba më rakte. Kolloj që ke rëzhu më në kosh. Vaj zonë, hinë këve në bukën e thonë pak vlo se jam unë tu. Hajtë, se po vje dhe ne. Ani vlo. Që besa s'dojnë me mlo rahat me punu të uken tem. Hajtë se e shenë një kushën zërë që ta shëma. Buajte mirë. A që ka shpejt e krytë me mira? Ja, me bob nuk e krytë më heqë. Erdhen djemë të bacit hamdi, e urrako me ta. Qka pra, pesë paska një urra ata? Po, vëlla bob,
edhe heq nuk po mersh në vesh ata fardjemsh. Duhet me fol me Hamdi edhe herë për këtë punë. Ja, po pëski qa fol me bacin Hamdi heq, se këtë punë e kry vetë. Po që po thua bjerë, nuk bo më rëvë dhe të Hamdi, sa di kusha Hamdia? E di bo kush është Hamdia fort mirë. Po djemë të ti që tash janë kërka heq. Duhet me aboti që i kësoj pune, se nuk ka mirë kjo punë shte. Kjo punë heq mirë nuk ka. Me men kry, shkoj në ngucin, një jetim i hinë në përora, e prish gordhin, e shken borin, të i bo zullon. Nuk e dijë në qysh mundën. O berë, mëse mërë ti me këtë punë. Unë është kajta amdia, kry këtë punë vetë. Ski që mërë ti me këtë punë heqë? Ani bo, te e denë qysh ja bërë punën me bacin amde. A më në veç një odrejshta me të kalëzu. Që zëjqen, ta shëmas, kërës ka me lonë vetë edhe kërës ku dhe me ngusë ma. A në bre birë po më vje mirë si dherë kranë një jetimit. Që ashtë të duhet me kumë e? E ta bo këta është për shkepë për shërën e pa. A në birë. Jam dhe. Po jalel si. Si si. Çe mirë, çu shihet ti? Na mirë. Po çat citi puna. Po erdha bre se fota pak punë me ty. Jo unë kështë orta ti valla. Pa të himrana. Pa të hina. Po çka ke punë tande? Mirë, mirë, po ti që shje? Po mirë, mirë. O kom mirë, mi full t'jem dhe tu, mi leon zeshe me punu në rahat, se pengu si shumë. Po valo, janë t'jem vetëmi, jem pa ju full e bëllë, sa po mëj. Edhe kom ho, më spedal dhe ditë për shpije heq. Po kom mirë, ti me i full që ti djali tënë se ka gjë shumë i kish pas mund t'jem të mi me fjallë. Je është kam t'lalë të zëvëvre, pa i djali e më shku me një mu në zeshës me kësik të atje, e nuk shku më rukën. Pa ta djemë të tu, jë shku në ty kësik në ora, ju kanë rukë pa bigojri hak. Qa është orë që është pëthot të? Unë djemë dhe ju kanë folje, ju kanë bërtit bëllë. E që besë e kom homës me dorë për shpijet dhe i satë për shatët ke farpunë në pa. Pa aman folje atë që ati djali të tonë e të për shatët për farpunë në zbonët me modë. Po bërponi kom folje. Po mirë, mes me mundë qatë të me lorat, punë veta. Unë po do më shku të zeqe që tash, e do me bolat kësë farpone. Edhe nëse edhe një herë djemë të mi e mundë të në zeqen, unë me gjithë djemë kam në shukat unë. Së ma banë fëtyra ma. Mjë gjunë në qafë djemë të mi një jetimi për jo po kërgjë. Së ma e dure këtë marë ma. Jo, bramdi, nuk është dhe me në shukat unën, po të falje djemë, shtrëngaj djemët, dhe të morën vesh pak se nuk është letë dhe me shukat ka të unën. Që besa më në borë, sa ko mujtë i kom folë. Natë e ditë, ka e mëni i kom folë. Onë e kom vendosë. Edhe i kom thalë dhe djemëve. Edhe një herë, nëse e mësë një zeqen, na kena me shukat unën. E mu më ma i, sa në këtë mu qohë. Isë bashkë me i zote? E ditën e mire bëfsh. E ola marë të kuftë.
O zeç. O hajde hajde. O zeç o. Zeç, hajde bat, po që shjebre bat. Mirë bat. Qa ki halët? Halët kur qysh bat. Djem të tu për ngucin. Po në dobra bat s'kena. Për që ta në kesh dhe të halili. O bat, s'ki qa shën kërkon. Jetim jam, po zët veti i dal. O zeç, mos e godë bre bat. Lepti të foli një herë, e të shi foli dhe ti. Unë e kesh atë Halili. E bonë Allah ka dhe me Halilin. Për që nga tre që këti pas në gjemë një. Në thashe dhe Halilit për thamë dhe ty. Nëse edhe një herë djemë të mi të mucin ty, unë e tjetër ullë s'kam. E që komi marë djemët, e kam i lëshu kartonin krejt. E me të ngutë ty, ty bënë kam e i lama. Jo, bre batës, ja. Nuk jam mason me lëshu kartonin, ty as kërkosh. Po e bre batës, bolë ma kanë marë fyren. Bolë më ka qitë në pozitë keqe. E dollë më rej me një e ka gjo maron për mu. Unë edhe të heret këmë hapër e zesë, që atë kishë në vojtë ti lejmërët e hëne, e jë marrë me të mucën e ty. Vesh një di e bre baca petë për thamë që typin e ka ditë baca për këtë punë, se si kishë nasë me dalë në ara. Një kusë këmë i lo me dalë asë për shpije, dhe i sa të mushën menë. Jo, bacja, do të me dalë me punu të ukenë, më si nalë djendë. Po, me mguc, nuk më i dorej, bac. Qashtosh, bre, bac. Se me të mguc, ty, të i në ranë. Po në të një gjithë ty mirë, ta këmë gjithë të dhe babën. E që beset e di fort mirë, që ti si mguc, për para djemë të mikor. Po në po të kërkej fali edhe i herë, e po të më rjetë, bac, veç i ka që po ta me thamë. Bac. E ba më halala, bac. Halal kope me je bat, unë e di që ti s'ki isë në kitë punë. Unë po një në keqë. Hajë s'kem qa me bo bat. Ditën e mirë bre bat. Hajë bat qam dhe. Valore, nuk i patën fojt këtë djemë të bacit. Edhe i sufi u gotë pak të munu me na da, me mbrojt mu. E, që është po bacit pa punë është. Nga një herë vëllim, burat sëllim lirë të zeqa me lirë krytë dyqysh së nga të rejse. E që ka një dhe burat të bakë të fakone? Fa që ishë në bjerë, për shtë dhe ditë zëtë për mbeli belet e shpia, e për thoi që ka një dhe burat këtë fakone. Allo e bakë kërkush belet së të djenë shpi. O djenë të mi, leni këtë fjallë. Unë sëtë zeqes dhe burat nga për malë besën. Edhe një herë, dil një rrugë një me zeqen, nga kena me qukat u me në krejtë. Se mos më një dyre ishte. Shka ti tho, bob, qysh me qukat u me? Qa, po s'ke po më në bob, po shku në shuët katu një për zeqen. Po qysh bre birë qa pa s'ke po? Ma keni marë ftyrën, me kam ftyrën ka të me dollë, të dollë të rrugë me një jetim. E nga një këtina mirë shka për thamë. Nëse dëri me lajkë katën t'juvin, është një krytë e punënin, e mos ka bëni edhe një herë me dalë e më rukë me zeqen. Qatë dhe që t'bëni fjallë edhe herë me zeqen, na kanë me i morë krejtë që a kemë e minëshu ka tonë. Po që a ke bo mërë vokë kështë? Unë nuk përdi që shmerë me vesh me juve në rëshë. Fjallë nuk pja vlenë. Ju fulla sa mujta. Asi herë si në të lo rëhatat jetin. Më nërën e më ardhë e më qitë hisyve mu. Jem atërëp, jem arëtëll. Nuk kini pas gjanë në vuj, më shku me hinje më mus njërim.
Ka qutë zëti për e qëtë të ora tua, mashallah. Me që dhe ja kun boj zmetin. Halohe. E furt ji, pun tur ji. Kun boj të ple, sa ku mujtë ja kun shke, po e sëf. Besë zëjq, që jefi pun bonhar. Pun vjen shumë mirë, që ka qutë zëti për e qëtë. Po dhe diqka be zëjq dhe ishta me dvejtë. Hajde e sëf. Atë kanë ngut mo, gjem të bacit hamdi. Jo valoj, peja soj dit e mo, kur në perorat mi a rasi kanë. Besa mirë kë ka bon. Po prej sëse, mu që dit edhe nul kur i zateti e këthejnë kytit e ka bon, kështë së përmëshuin. Po hajtë bre zesh, po qa për tanin me të po ata? Jo, mirë e ki. Mirë e ki se kogja ka sa vetë ja kun pos djemëve ti. Ja pa të një së shpesh në tuk të amë ngëtëshin. Po dhe po, të kanë gjejtë vetë, kanë fohë pakra. Valoj brej sof, edhe ty ta di shumë për nërë. Se u bonë e sebebë ti e mi hjek e peqafe. Jo bezeq, kështë farë punë, asë më se për men, asë më se bë lavë mo. Po na qëtu e në rritë bashkë o zeq. A ke harru ke që ishë e në rritë, a? Se gjithë mund kanë thonë. Nëse je njëri mirë, ti nuk e hup njerëzit, pa ta të hupin ty. E qitohen mëse harra për shokët e ki. Jusuf, të njëten të fjallë tua s'ka me harru. A ma dhije më vla, unë jam unu vesh me fitu njerëz, jo me hup. Zeq, këtu punë që shto shkujnë, dikosh hup dikan, dikosh fiton ma shumë, që ti... Ke fitu ma shumë, e ke fitu ratin tash edhe i punën të katua. Hade, hade jetëm se kështu të bo laf, do të me shku të kryunje, për të kryunje nuk na dolin ullë.